Kemi pa shumë raste edhe të fëmijët që realisht janë diagnostikuar me COVID, kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Si e kanë përjetuar këta fillimin e smundjes? Po, smundja, pra COVID është smundje. COVID-i ne shkakton, domethënë, një virus, SARS-CoV-2, që është i familjes koronavirusi. Edhe jemi dëshmitar, domethënë, që 2 vjet e so, sa variante i ka, sa variante dhe nën variante janë bë gjatë jetës apo ciklit të këtij virusi. Domethënë, ky virus, kur edhe këtë kret virusa tjerë, vepron qashtu, ku ta gjen përshtatshëm nikoqirin, në këtë rast neve njerëzve, ai don me kryat ciklin e vet, domethënë, duke na infektuar neve. Tash në këtë fazë, domethënë, këto 2 muaj që është dominant edhe në Kosovë varianti Omikron, është ky variant, domethënë, i ka ataku më tepër fëmijët se sa variante tjera. Ato variante tjera, tash muj mi dit pak a shumë arsyet. Arsyet në fillim kanë qenë se edhe shkollat kanë qenë në byll, qerdhet kanë qenë në byll, fëmijët janë, prindrit po mendoj, janë kujdes pak ma shumë për mos ekspozimin e fëmijëve në vende të mbyllura e tjera. Tjera kanë qenë shumë atë kujdeshëm. Edhe tash janë të kujdeshëm, po kjo është diçka që evidente dhe që është, do më thonë, globale. Tash, arsyeja pse Omikroni ma shumë është tash të fëmit, është sepse një është shumë ma shumë kontagjios, apo i infektushëm, apo i nxetëshëm, shumë ma shpejt për hapët. Dhe e dyta është sepse kjo kategori e fëmive nuk është e vaksionuar. Po foli deri në moshën 12 vjeçare. Te ne, deri në moshën 12 vjeçare, nuk vaksinohen, nuk janë vaksinuar fëmijët. Ndërsa në shumë vende të botës ka fillu vaksinimi prej moshës 5, do më thonë prej 5 e të lartë. E si për po. Te ne, te na është prej 12 e të lartë. E si për. Do më thonë, sidomos kjo mosha nër 12 vjeçare, ka qenë bajegi atakuar, do më thonë, nga ky virus. Mirë po, fatmirësisht, fëmijët e kanë kalu në shumicën e rasteve, do më thonë, mund të them, mbi 90% rasteve, fëmijët e kanë kalu me disa simptome të lehta, si kurse që i shkakton edhe çdo virus tjetër, do më thonë, me temperatura të larta, me ethe, disa fëmijë kanë manifestuar edhe një koll, disa fëmijë pak më të mëdhej kanë manifestuar edhe sikur të mëdhej edhe një dhimbje, shtrëngim gjoksi e tjera, ku që prindërit zakonisht kur e kanë kuptuar ose kur ka ai fëmi kur e ka shpreh, domethënë, atë dhimbje, kur e ka tregu, ata kështu janë alarmu shumë, edhe zakonisht alarmon, edhe vinë me njëherë në qendrat e pomendoj shëndetësore për të kontrolu. Kjo gjendje zakonisht te fëmijët me këto Omikron ka zgjat 3-4 ditë dhe zakonisht kanë përfundu mirë. Te na, në spitalin Amerikan, i janë trajtu shumë fëmi, mirë po në njërë ambulantore. Aty këtu disa raste janë trajtu edhe me lëngje, me infuzione likide, do më thonë, sepse të disa është manifestu edhe me vjellje, me barkqitje, ku ka arderi të dehidrimi, do më thonë, humbja e lëngjeve, dhe është dashtë që në njërë simptomatike të japëm terapin mbështetëse. Për ndryshe, virusët, si qdo virus tjetër, nuk trajtohen me antibiotik, asë ne nuk i kemi trajtu, përveç se nëse është bërë ndonjë reinfekcion, do më thonë ndonjë infekcion sekundar, që është me bakterie, mirë po gjithsesi ato terapia që jipët zakonisht pas analizave laboratorike edhe ekzaminimit klinik që i kemi bërë. Po kryesisht, po thomë, janë trajtu vetëm me terapi simptomatike, si që është sirupat paracetamol,
vitamin C, lëngje, sa më shumë etj.